Jeni me Ditari në orës 9 në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. Një sesioni i ri parlamentar, majoranca vazhdon sot punën me Komisionin për shkarkimin e presidentit dhe rrëzimin e ligjeve të kthyera prej tij. Prioritet miratimi i reformës zgjedhore brenda sesionit. Përfundon ping-pongu i kompetencave për hetimin e dosjes 184 për shitblerje votash në zgjedhjet e pjesshme për Bashkinë e Peshkopis. Prokuroria e Dibrës regjistroi çështjen dhe Rifat Keku e Belina Zeneli janë dy prokurorët e hetimit të dosjes. Sërish rritje e çmimeve për frutat e perimet, Instat raporton shtretim të produkteve bujqësore. Një familje shqiptare shpenzon rreth 45% të buxhetit mujor vetëm për të ushqyer, që do të thotë se ka rritje çmimesh dhe e godet jo pak të ardhurat për çdo familje. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, por i takohemi edhe sot me Ditari në orës 9 në këtë transmetim të drejtë për drejtë në ekranin e A2 CNN. Në hapësirën në vijim do të keni mundësi të informoheni për të tjera detaje dhe informacione që vijnë nga aktualiteti në vend dhe jo vetëm. Uragani Dorian godet Bahamasin duke shkaktuar të paktën 5 viktima, bilanci paraprak flet për 13.000 banesa të shkatruara. Në Florida, Georgia dhe 2 Karolinat është shpallur gjendja e emergjencës. Komentari Akuqezi është optimiste për përballjen me Francën në 7 shtator në Paris. Sipas Balajt dhe Strakoshës, Shqipëria është e detyruar të marrë pikë në 2 takimet e shtatorit, ndaj gjithçka mund të ndodhë. Vjeshta rezervon 10 filma, prodhime të reja kinematografike që rikthehen në ekran. De Niro, Al Pacino apo Tom Hanks nisin kandidimet për çmimet Oscar. Filmat më të favorizuar janë Joker, The Irishman apo Bombshell. Të nderuar shikues, me politikën e orëve të fundit e nisim edhe hapësirën e parë informative për sot. Kuvendi mblodhi të hënën pasdite pas pushimeve verore seancën e tij të parë. Puna e deputetëve do të nisë që sot me rrëzimin nëpër komisione të dekreteve të presidentit Meta. Këtë të fundit pritet që komisioni hetimor i ngritur për shkarkimin e tij ta thrasë si dëshmitar në datë 6 shtator, por përpos betejës me presidentin, sytë e majorancës tashmë janë drejtuar edhe tek reforma zgjedhore. Pas rastit të Shkodrës, majoranca ka drejtuar sytë tek reforma zgjedhore. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi e quajti prioritetin e këtij sesioni, duke lënë derën hapur dhe për opozitën jashtëparlamentare, ndaj të cilës qëndron në fuqi edhe oferta për të pasur të drejtën e vetos në komisionin e posaçëm të reformës elektorale. Nuk është mëshirë e djalit plagprishës, por është harmonizim i konstitucionalizmit si element thelbësor i përhershëm i demokracisë, me kompromisin politik si gjendje e përkohshme saj. Taulant Balla sqaroi se si majoranca synon të korrigjojë kandidatura si Veldrim Pjetrit nëpërmjet kodit zgjedhor. Zoti Edi Rama, në cilësinë më shumë të deputetit se atë të kryeministrit, ka njoftuar dhe do të depozitojë në Komisionin e Reformës Zgjedhore si amendamente shtrëngimet e domosdoshme dhe më të ashpra lidhur me pastërtinë e figurës së çdo kandidati. Por bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore Rudina Hajdari duket se nuk i pëlqeu shumë ideja. Ndërkohë se nuk e keni fajin ju, nuk e sollët ju atë, nuk e zgjodhi pikërisht kjo parti këtë njeri. Dhe tani i thoni dhe vini këtu që duhet ndryshohet ky aspekt i ligjit në mënyrë që ju të pastroni figurat politike në rangjet e Partisë Socialiste. Jeni ju pikërisht ata që i sillnin këta njerëz në këtë parlament. Një tjetër lidhje mes reformës elektorale dhe Shkodrës është dhe mundësia e heqjes së kompetencës së presidentit për caktuar datën e zgjedhjeve, pikërisht me ndryshimin e kodit, por opozita vazhdon ta kushtozojë votën e saj për këtë ligj me ndryshimin e sistemit, madje dhe largimin e Damian Gjiknurit nga bashkëdrejtimi i tij. Ndryshimi i sistemit nuk na duhet thjesht ndërhyrje në kod për të rregulluar tekat dhe problemet familjare të Partisë Socialiste në rastin Shkodër, por na duhet një ndërhyrje e thellë, tërësore, gjithëpërfshirëse. Skenari i dytë i majorancës për të zgjidhur ngërçin me drejtimin e kryeqendrës së veriut është nëpërmjet ligjit të dekriminalizimit. Shkelja e këtij ligji nga Veldrim Pjetri mund të jap mundësinë KQZ-s të shpallë në ul zgjedhjet në atë bashki
dhe të organizojë të tjerat pa pasur nevojën e dekretit të presidentit. Këtë të fundit, Komisioni Hetimor i ngritur për ta shkarkuar pritet atë rast në datën 6 shtator për të dhënë variantin e tij mbi dekretet e zgjedhjeve, ndërsa fillon që të martën rrëzimin e 9 dekreteve të tjera për kthim ligjesh në komisionet parlamentare. Krimi elektoral i 2016 në Dibër është në duart e 2 prokurorëve të rrethit, pas një debati institucional në lidhje me kompetencën, por edhe konfliktin e interesit. Arta Marku përcaktoi se kush prokuror është kompetent për këtë dosje. Shorti përcaktoi 2 nga 4 prokurorë që ka aktualisht Dibra. Rifat Kojku dhe Blerina Zeneli do të jenë 2 prokurorë që do të hetojnë dosjen 184 me akuzat për shitblerjen e votave në Bashkinë e Dibrës në 2016. Pas pingpongut për kompetencën dhe konfliktin e interesit, Prokuroria e Dibrës e regjistroi çështjen dhe ditën e hënë janë përcaktuar prokurorët që do të marrin dosjen në hetim. Dosja u dërgua Dibrës për kompetencë nga Prokuroria e Përgjithshme. Pas më shumë se 2 vite hetim, Prokurori i Krimeve të Rënda ndryshoi veprën penale të bashkëpunimit në formën e grupit të strukturuar kriminal. Drejtuesja e prokurorisë Dibër, Esmeralda Cani, nuk ishte pjesë e shortit, për shkak se kishte njohje familjare me personat në hetim. Bëhet fjalë për Arben Keshin, kushëri i prokurores së Dibrës, i cili doli nga disa prej përgjimeve të publikuara nga gazeta gjermane Bild. E ke realizuar objektivin tu? Them që po. Tani me pjesën e atyre që po na thon komisionerë, kemi realizuar. Ashtu, ha? Them që po. Prokurori Klodian Brau shpalli në muaj ngushtë mos kompetencën, më pas Arta Marku urdhëroi transferimin e dosjes për kompetencë në Dibër. Ngritja e SPAK dhe zgjedhja e prokurorit të përgjithshëm mbeten sfidat e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, i cili nisi punën me miratimin e buxhetit të mesëm prej 230 milion lekësh. Në fjalën e tij, kreu i KLP-s Gent Ibrahimi u shpreh se ngritja e SPAK tashmë është drejt finalizimit. Pas një sezon sfidues, gjatë cilit Këshillit i zhdasur. Pas pushimeve verore, Këshilli i Lartë i Prokurorisë nisi punën me miratimin e projekt buxhetit afatmesëm për vitet 2020-2022. Sfidat e këtij këshilli sipas kreut të këtij institucioni Gent Ibrahimi janë 2: krijimi i SPAK, por edhe finalizimi i garës për prokurorin e përgjithshëm. Shënjohet nga arritjet e rëndësishme, jam i bindur për këtë, siç janë finalizimi i procedurave për ndërtimin e prokurorisë posaçme, për të cilën jemi me të vërtetë në fazat e fundit të një rruge të gjatë. Siç e dini, nga 15 kandidatët që ky këshill përzjodhi si më të mirët për të shërbyer në prokurorinë e posaçme, 10 syresh janë në fazat ndryshme të procesit vettingut. Kalimi i procesit vettingut është kushti i fundit që duhet të plotësojnë kandidatët për të shërbyer pastaj në prokurorinë e posaçme. 5 prej tyre tashmë kanë mbyllur këtë proces, padyshim që Këshilli secilin për këtyre të 5 mund ta emërojë menjëherë si prokuror të prokurorisë posaçme, por kjo nuk do të ishte e arsyeshme, duke pasur parasysh nevojën për të pasur një ekip të arsyeshëm prokurorësh, në mënyrë që dhe ngarkesa e punës për secilin të ishte e arsyeshme. Këshilli natyrisht ka bërë të gjitha llogaritë. Para datës 18 tetor, pritet që institucionet e reja të drejtësisë të jenë ngritur. Ajo që ka më e rëndësishme është që ne presim nga prokuroria e posaçme një qasje proaktive tek hetimi. Pra, kur flasim për ngarkesën e prokurorëve të prokurorisë posaçme, s'kemi parasysh vetëm ato çështje që ata do t'i trashëgojnë nga portofoli aktual i prokurorisë krimeve të rënda apo nga veprat e reja penale do të transferohen nga prokuroritë e jurisdiksionit përgjithshëm, por çka është më e rëndësishme, hetimin proaktiv. Dhe do i falenderoj edhe një herë për interesin tyre të vazhduar në punët e Këshillit. Faleminderit. E ndërkohë, reforma në drejtësi mbetet dhe fokusi kryesor i vëzhgimit të ambasadës amerikane në Tiranë. Nuk kanë munguar postimet mbi çështje të cilat lidhen pikërisht me zbatimin e kësaj reforme, ndërsa sot në videon e publikuar nga ambasada, ajo është ndalur në procesin e vettingut, ku evidenton se janë jo të pak zyrtarët e larguar aktualisht nga sistemi i drejtësisë. Më shumë se 50 gjyqtarë dhe prokurorë janë shkarkuar
për shkak se nuk justifikuan pasurinë dhe kontaktet e papërshtatshme me botën e krimit. Paralelisht me pastrimin e sistemit janë ngritur dhe institucionet e reja. Këshilli i lartë i prokurorisë dhe Këshilli i lartë gjyqësor thuhet në videon e publikuar nga ambasada amerikane. Gjithashtu ambasada vlerëson se KLP e KLG ka nisur nga puna për ngritjen e SPAK dhe shumë shpejt ky institucion do të hetojë zyrtarët e korruptuar dhe krimin e organizuar. Që u nështruan verifikimit janë shkarkuar nga detyra. Shkartimi nga detyra të subjektit të rivlerësimit, zotit Arven Nela. Për trupat e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, pjesa më e madhe e njerëzve që kishin dhënë drejtësi për 28 vite nuk justifikuan pasurinë. Zvotash, shkartimi nga detyra të subjektit të rivlerësimit, shkartimi nga detyra, shkartimi nga detyra, shkartimi nga detyra, trupa gjykuese vendosi shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit, zotit. Të nderuar shikues, është momenti për të ftuarën e parë të ditarit të këtij mëngjesi, është zonja Elona Gjebrea, deputete e Partisë Socialiste, e cila është bashkuar sot me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Zonja Gjebrea, rinisi sesioni parlamentar. Çfarë sjell për Partinë Socialiste dhe për shqiptarët dhe ku do të jetë fokusi në këtë rinisje dhe më pas do diskutojmë pikat e para të cilat ju i keni prezantuar si prioritete. Po, ashtu sikur se u bë me dje dhe nga kryetari i kuvendit, por edhe nga kryetari i grupit tonë parlamentar, zoti Ruçi dhe zoti Balla, tashmë fokusi punës sonë, fokusi edhe i kuvendit do të jetë padyshim reforma në drejtësi, reforma zgjedhore, por nga ana tjetër dhe një përmirësim i punës së deputetëve në marrëdhënie me qytetarët. Kjo është bërë mundur duke patur dhe një ndryshim të rregullores së kuvendit të Shqipërisë, ku nuk do të ketë më një ditë të dedikuar apo 2 ditë siç ka qenë dikur e premtja dhe shtuna, por do të ketë një javë e cila do të jetë një javë intensive në marrëdhënie me qytetarët, e cila pasaj do të pasohet më pas me një seancë në javën që vjen, pra në çdo muaj, me kabinetin qeveritar, ku ne si deputet do të shprehim shqetësimet që kemi hasur nga takimet me qytetarët dhe do të presim, kërkojmë zgjidhje dhe përgjigje nga qeveria. Ndërkohë, zonja Gjebrea, a mund të lexohet si tendencios rinisja e agjendës tuaj në sesionin e ri parlamentar me 9 ligje dekretet e kthyer nga presidenti, të cilin dhe për cilin tashmë keni nisur procedurat për ta shkarkuar atë dhe pritet që komisioni të rinis gjithashtu punën ditën e sotme. Pse vendosët ta rinisni me këto apo nuk kishte të reja për cilë seanca parlamentare? Jo, në fakt nuk ka asnjë gjë tendencioze, kjo është normale në marrëdhëniet e punës së kuvendit, pra ato të cilat në momentin që kthehet një ligj nga presidenti, ka një periudhë kohore jo të limituar nga ana e kuvendit për ta shqyrtuar edhe një herë këtë projekt ligj. Kështu që kjo është një rrjedhë normale e punës së kuvendit. Sigurisht ne kërkojmë më shumë nga qeveria që të sjellë më shumë projekt ligje dhe padyshim në këtë mënyrë të kemi edhe një punë më intensive të kuvendit. Megjithatë, ne miratuam edhe atë raportin edhe kalendarin e punës së kuvendit dhe aty ka edhe projektligje të cilat së shpejti do të diskutohen dhe që së pari në komisione dhe pastaj do të kalojnë në kuvend. Pra, është një gjë normale, një rrjedhë normale, një punë normale e kuvendit në marrëdhëniet me atë detyrë që ka, pra shqyrtimin e projektligjeve dhe miratimin e tyre. Nga ana tjetër, duket se rasti Pjetri dhe Kajmaku ju kanë kushtëzuar në një mënyrë të mendoni për shtrëngime të domosdoshme, siç e quajti edhe zoti Balla për pastërtinë e figurës. A besoni se këtu qëndron problemi për përzgjedhjen e kandidaturave njerëzve që përfaqësojnë Partinë Socialiste dhe do duhet i shërbeni njerëzve? Rasti Shkodrës në fakt nxori pikërisht të problematik dhe sigurisht janë raste të veçuara, nuk bëhet fjalë për një shumicë dhe persona të cilët kanë probleme me drejtësinë. Në fakt, rasti fundit tregoi që duhet të bazohemi tek ligji i dekriminalizimit, pasi me çfarë ne kemi si kuadër ligjor nuk mjafton dhe pikërisht në këtë arsye, bashkëdhuar te kjo gjë, edhe kryeministri zoti Rama do të paraqesi Komision të Reformës Zgjedhore një paketë ligjore, sigurisht për të pasur masa më shtrënguese, por nga ana tjetër për të treguar që ne sigurisht jemi me drejtësinë dhe nuk bëhemi asnjëherë pengesë
për ligjet dhe nga ana tjetër, rasti i fundit tregoi pikërisht që është një përgjegjësi patjetër individuale dhe nuk është përgjegjësia e partisë. Sigurisht, ne do të dëshironim që të mos kishim asnjë rast të tillë. Por Soi Gjebrea, në momentin që personi, individi për të cilët ne po flasim, sepse tashmë nuk është vetëm një dhe Partia Demokratike pretendon se keni dhe të tjerë në listat tuaja, garon, kandidon, shfaqet para elektoratit me siglën e partisë tuaj, a mund të vazhdoj të quhet përgjegjësi personale si për zotin Pjetri Kajmaku dhe ndoshta dhe të tjerë? Për sa kohë ligji, kuadri ligjor është i tillë, më thoni juve çfarë mënyre tjetër mund të zgjidhet. Qofse Ministria e Drejtësisë sjell certifikatën që tregon që kandidati në fjalë është i padënuar, kjo padyshim që tregon që këtu ka një problem. Jo, pyetja e lind, a mjafton kjo filtr dhe kjo proces verifikimi, sepse duket se opozita jashtëparlamentare nga ana tjetër ka bërë verifikime për te ju, që e kishit kandidat tuaj. Pikërisht pra, këtë po them që duke parë që nuk mjafton kuadri rregullator ligjor i deri tanishëm, ne do të propozojmë disa masa të tjera dhe është Partia Socialiste që e propozon këtë gjë. Pikërisht për të mos patur raste të tilla në të ardhmen dhe në mënyrë absolute për të qenë përgjegjësi individuale dhe penale e personit cili nuk tregon të vërtetën. Kjo është ajo çfarë dua të them. Dhe në këtë rast, Partia Socialiste nuk po i bën bish drejtësisë, përkundrazi, po përballet duke propozuar pikërisht këtë masa të reja shtrënguese ligjore, të cilat padyshim mendoj që do të ndihmojnë për të kaluar këtë situatë e cila lindi pikërisht mbas ligjit të dekriminalizimit. Që gjithashtu ka qenë një ligj i mbështetur nga Partia Socialiste. A besoni se cënojnë kredibilitetin e Partisë Socialiste? Sigurisht që nuk do donim që të kishim raste të tilla, e thash, por nga ana tjetër ky është një fakt dhe mendoj që pikërisht masat e reja të cilat ne do të kalojmë shumë shpejt në parlament, do të eliminojnë edhe këtë fenomen, i cili është gjithsesi një fenomen jo masiv dhe nuk tregon që është një situatë alarmante. Është një situatë, por një moment të caktuar në një situatë, në një moment si vije të një personi i cili nuk e ka deklaruar këtë gjë, sikurse kërkonte ligji i dekriminalizimit. Kjo do thotë se denoncimet e ardhura nga Partia Demokratike së fundmi ju kanë gjetur në befasi edhe juve, si Parti Socialiste, juve ndoshta si deputete. Jo, nuk është puna në befasi, sigurisht nuk do dëshironim të kishim raste të tilla, por kjo tregon pikërisht atë vakumi ligjor dhe padyshim në momentin që kemi ligje të reja, ndoshta edhe ato do duan kohën e tyre për konsolidimin, për të mbërthyer nga të gjitha anët me mekanizma të cilët do t'i bënin ato që të funksiononin. Dhe në këtë rast tregoj që pikërisht për të eliminuar këtë fenomen që ne e hasëm më përpara, ligji i dekriminalizimit nuk ishte i mjaftueshëm dhe ky ligj do të pasohet me disa ligje të tjera. Me nismën e kryeministrit tashmë ju propozoni prekjen e kodit zgjedhor, ndoshta edhe afateve kur do të paraqiten kandidaturat sipas propozimit tuaj fillestar. Ndërkohë, opozita e re, ajo brenda parlamentare, propozon se duhet ndryshuar i gjithë sistemi, me atë sa dëgjuam ne nga seanca e mbrëmshme parlamentare. Do të ketë një vakum të ri mes jush dhe opozitës së re në këtë drejtim duket? Jo, domethënë mendoj që është shumë mirë që ka një debat dhe ka një frymë konstruktive në parlament. Nuk do të ishte mirë nëse do të binim dakord për çdo gjë dhe nuk do të kishte pikërisht kundërshti për situata të caktuara. Është shumë e rëndësishme dhe u tha dje edhe nga kryetari i kuvendit që reforma zgjedhore është prioritet për ne dhe padyshim që kërkon edhe ndryshime të forta bazuar tek gjitha rekomandimet e OSBE-ODIR-it. Ne kemi thënë që të gjitha rekomandimet, duke filluar që nga 2013 e deri tani, të merren në konsiderat dhe i takon Komisionit të Reformës Zgjedhore që të punojë me intensitet dhe padyshim me cilësi për të përmbushur gjitha ato boshllëqe dhe gjitha ato problematika të cilat në fakt kanë rezultuar vit pas viti në zgjedhje. Padyshim ne e kemi thënë dhe i shtrim dorën opozitës. Opozita ajo që është jashtë parlamentit ka dhe një rast që të tregoj që dëshiron të bashkëpunoj. Reforma zgjedhore nuk është një gjë e vogël, është një reformë shumë e rëndësishme dhe prek gjitha partitë, prek qytetarët dhe padyshim që na takon ne pikërisht të jemi të përgjegjshëm dhe të bëjmë një reformë cilësore,
por nga ana tjetër, ne nuk mundet t'i marrim... Oferta juaj duket krejtësisht larg kërkesave ose në kontradiktë plot me ato që aktualisht kërkon opozita jashtëparlamentare. Keni një opozitë e cila do të vijojë aksionin e saj me protesta dhe jo vetëm siç pretendon ajo. Do të ketë emra të tjerë për denoncuar, kemi presidentin, të cilin ju e keni nisur si procedurë për ta shkarkuar, por pretendon se do të ketë zgjedhje në 13 tetor. Si besoni se do të vijojë puna e komisionit tuaj për ta shkarkuar presidentin, ndërkohë që edhe gjykata kushtetuese nuk është në këmbë? Atëherë, e para njërë që ne nuk e kemi zgjedhur ne këtë formë të bërit të opozitës, ne kemi për detyrë që her pas here të bëjmë thirrje dhe padyshim të shtrim dorën për bashkëpunim opozitës, i takon opozitës të vendosi nëse kjo është mënyra më e mirë e tyre e të bërit opozit. Unë mendoj që edhe në një komision të reformës zgjedhore, ata kanë mundësi që ato çështje apo ato kauzat të tyre, të cilat ato i artikulojnë përmes mediave, mund të kenë rastin që aty me prezencën dhe të ndërkombëtarëve ti artikulojnë. Zonja Gjeprea, a besoni se jeni në pikën kur mund bashkëpunoni për reformën zgjedhore ndërkohë që ata kërkojnë largimin e domosdoshëm kryeministrit dhe zgjedhjet parakohshme? Është detyra e tyre ta vlerësojnë se kush është se si manifestojnë ato kauzën e tyre. Ne mendojmë që nuk ka rrugë tjetër, vetë do vendosen të dalin nga parlamenti, vetë i dogjën mandatet, vetë përsëri nuk deshen që të merrni pjesë në zgjedhjet vendore dhe besoj që të vazhdoni të injoroni plotësisht motivet për cilet ata thonë se u detyruan të dalin nga parlamenti? Neve kemi për detyrë, kemi dhënë një radhë të parë, kemi një mandat të marrë nga qytetarët me besimin me votën e qytetarëve dhe vetëm vota e qytetarëve na heq ne nga pushteti. Në këtë mënyrë, ne padyshim, ne jemi të detyruar që t'japim informacion, të sqarojmë, të përmirësojmë punën tonë dhe besoj që pikërisht në funksion të kësaj gjëje, ne jemi në marrëdhënie të vazhdueshme me qytetarët pikërisht për të përmirësuar ato gjëra të cilat nuk janë bërë ashtu siç duhet, po padyshim edhe për të intensifikuar punën për reformat të cilat ne kemi marrë përsipër dhe do t'i çojmë përsipër. Mos harroni që në tetor ne presim një përgjigje pozitive për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kjo situatë me opozitën sigurisht që ka lënë gjurmën e veta dhe nuk është pak dhe padyshim mendoj që është një peshë e madhe mbi supin e Partisë Demokratike fakti që në momentet decizive, në momentet kritike, kur Shqipëria pikërisht ishte shumë afër hapjes negociatave, ata vendosën të bojkotojnë dhe padyshim kriza me opozitën është diçka e cila shënohet në raportet e Komisionit Evropian. Megjithatë ju më thoni se prisin një përgjigje pozitive. Eduard Kuka, Johannes Han kanë thënë se pikërisht marrëdhënia me opozitën jashtëparlamentare, protestat e vazhdueshme do ta dëmtojnë ndoshta një përgjigje të mundshme ose një sinjal të mirë për Shqipërinë. Dhe për këtë ndoshta ka dhënë kontribut gjitha palët politike. Të gjithë eksponentët e rëndësishëm europian kanë dhënë mendimet e tyre, të gjithë pa diskutim në artikulimet e tyre nuk kanë thënë një fjalë që të përshëndesin vendimin e opozitës, por nga ana tjetër ne nuk mund të çojmë vendin në kaos, ne nuk mund të lëmë një vend pa shtet, pa kushtetut dhe pa një kuvend, dhe në këtë mënyrë mendoj që pikërisht fakti që shumë nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike e bojkotuan Partinë Demokratike dhe vendosën të futen në parlament është një sinjal shumë pozitiv dhe padyshim e përmendur në fakt edhe nga fjala e zotit Ruçi dje që ndihmoi pikërisht ose shpëtoi Shqipërinë nga anarkia dhe nga kaosi. Në këtë mënyrë, me vështirësi, sigurisht pa të opozitën që ne jemi mësuar dhe tradicionale të shikojmë në parlament, parlamenti vazhdoi punën e vet dhe në mënyrë normale të vështirë, sigurisht, arriti që të kalojë projekt ligje dhe në këtë mënyrë nuk krijoi një situatë kaosi. Këtu jemi tek çështja e stabilitetit të vendit dhe politikës. Nga ana tjetër nuk ka pak fragmente që ndoshta së fundmi mund ta kenë kompleksuar Partinë Socialiste. Pietri Kajmaku, përgjimet e Bilt, a nuk ju bëjnë këto ndoshta ta merrin në konsiderat një marrëveshje të mundshme me opozitën jashtëparlamentare, me presidentin që sidoqoftë është mbi palët dhe vazhdon të jetë në detyrë? Ne jemi shumë të përgjegjshëm, sigurisht vlerësojmë dhe lexojmë me vëmendje çdo situatë, çdo raport, çdo marrëdhënie që kemi, por në mënyrë absolute ne jemi në shinat ku duhet jemi dhe bëjmë punën që duhet bëjmë pra një majorancë në raport me opozitën. Dhe i takon majorancës që të jetë kritike, i takon majorancës të nxjerrë mësimet, ashtu sikurse e tham në rastin e fundit të Shkodrës,
Por nga ana tjetër, ne kemi shumë qarta marrëdhëniet me opozitën dhe nuk raporte apo incidentet të cilat ndodhin dhe situatat të cilat ndodhin në momente të caktuara nuk ndikojnë që neve të jemi të përullur dhe të rishikojmë të gjithë marrëdhënien tonë me opozitën. Ne opozitës ja kemi bërë të qartë dhe do t'ja bëjmë gjithmonë. U tha dhe dje. Ne ju shtrim dorën për dialog. Këto janë format, vete kanë zgjedhur dhe kanë çuar në një situatë vërtet shumë të vështirë, e cila në fakt nuk është një situatë të cilën mund ta gjesh diku në një libër dhe e ke një formulë kaq të qartë. Pra, oferta e vetme legjitime në këtij momenti që ju keni për opozitën jashtëparlamentare vijon të mbetet reforma zgjedhore. Reforma zgjedhore, padyshim, nëse ata kanë diçka të cilët e mendojnë si një formë komunikimi dhe dialogu, jo, ata kanë vetëm diçka. Kërkesën për largimin e kryeministrit, zgjedhjet parakoshme qeveri tranzitore si garanci. Është zgjedhur me votat e shqiptarëve në momentin që shqiptarët nuk do të votojnë që Partia Socialiste të jetë maxhorancë dhe të ketë këtë kryeministër, ne do të pranojmë verdiktin e qytetarëve. Unë ju falenderoj që ishit këtë mëngjes këtu. Faleminderit juve. Rikthehemi me të reja dhe informacione të tjera dhe mbetemi në aktualitet. Gjendet i pajet në banesën e tij në Lukov, 40 vjeçari Ulik Gjinarari, vëllai i Ger Gjinararit, i dënuar për vrasjen e Naim Zyberit në Itali në 97-ën. Lajmi konfirmohet nga burime pranë policisë rrethit Sarand. Rrethanat e vdekjes mbeten ende të paqarta, ndërsa trupi i pajet i viktimës është gjendur nga djali i tij i mitur. Policia e Sarandës është në vend ngjarje dhe pritet autopsia e trupit të pajet për të përcaktuar shkaqet e vdekjes. Ai kishte vetëm pak muaj që kishte fituar lirinë dhe u la i lirë në shkurt të këtij viti pas 19 vitesh burgim. 2 javë para fillimit të shkollës, Ministria e Shëndetësisë urdhëron kontrolle në kopshte, por edhe në çerdhe për verifikimin e kartelave të vaksinimit të fëmijëve. Gjatë një mbledhje me strukturat vendore të shëndetësisë, Ogerta Manastirliu deklaroi se do të ndëshkohen me gjobë të gjitha institucionet publike dhe private që shkelin ligjin. Ministria e Shëndetësisë nis kontrollet në kopshte dhe çerdhe për të verifikuar fëmijët e pavaksinuar. 2 javë para fillimit të shkollës dhe në periudhën e regjistrimeve, Ministria Ogerta Manastirliu urdhëroi monitorim të rrep të kartelave të vaksinave në çdo institucion publik dhe privat. 200.000 lekë të reja është gjoba për çerdhet, kopshtet dhe shkollat nëse e regjistrojnë fëmijë të pavaksinuar. Urdhri të cilin sot firmos për verifikimin e çdo kartele vaksinimi në kuadër të regjistrimit të fëmijëve në shkolla, por gjithashtu edhe të fëmijëve në çerdhe dhe në kopshte, do të duhet një zbatim rigoroz nga të gjithë strukturat e shëndetësisë nga veriu në jug. Masa e Ministrisë së Shëndetësisë vjen në prag të fillimit të shkollës dhe pas epidemisë dhe viktimave që ka shkaktuar fruthi vitet e fundit. Edhe për Organizatën Botërore të Shëndetësisë, Shqipëria tashmë është një nga vendet ku është rikthyer fruthi. Përfaqësuesi i zyrës së OBSH-s në Tiranë bëri apel për vaksinimin e fëmijëve. Shqipëria ka një mbulesë të mirë vaksinale, por si e gjithë Europa edhe këtu po përballemi me stereotipe të gabuara lidhur me vaksinimin si pasojë e lajmeve të rreme që qarkullojnë për vaksinat. Por në fakt, vaksinimi është i sigurt, i domosdoshëm dhe shpëton jetë. Vitet e fundit është ulur mbulesa vaksinale dhe veçanërisht në Tiranë. Një pjesë e prindërve refuzojnë të kryejnë fëmijëve vaksinën e fruthit, pasi e cilësojnë shkaktare të sëmundjes së autizmit, por ka edhe nga ato familje që kundërshtojnë kryerjen e të gjitha vaksinave. Ndërkohë, duke filluar nga 1 tetori, në kalendar do shtohet edhe vaksina e rotavirusit, duke e çuar në 12 numrin e vaksinave të detyrueshme. Instituti i Statistikave nga ana tjetër raporton për një rritje me mbi 2% të çmimeve të frutave dhe perimeve gjatë vitit 2018. Po shtrejtimi ka vijuar edhe këtë vit. Konsumatorët ankohen për atë që gjejnë në treg, ndërsa tregtarët për rënjen e konsumit. Instituti i Statistikave publikoi të dhënat e fundit për çmimet në sektorin e bujqësisë. Ajo që vjet re është një shtrejtim jo i vogël, me mbi 2% i frutave dhe perimeve për vitin 2018, por familjet shqiptare po shpenzojnë gjithmonë më shumë për të ushqyer, pasi çmimet nuk kanë të ndalur. Janë shumë të larta çmimet. Fiqt 3.800 lekë kilën. Shumë të larta. Çmimet të larta janë, po. S'kemi çfarë bëjmë, jemi të detyruar që t'i marrim Nga ana tjetër tregtarët pohojnë se rritjet e reja të çmimesh nuk kanë në treg.
edhe pse konsumi mbetet i vakët. Ka ndryshim çmimesh për arsye se malli i vendit është në prodhim maksimal edhe cilësia dhe çmimi pothuajse janë të njëjtat standarde. Muj gushti s'ka pas aqej punë, me të thonë drejtë. Çmimet më varet sipas cilësisë mallit. Të dhënat zyrtare tregojnë se familjet shqiptare shpenzojnë rreth 45% të buxheteve të tyre mujore për të ushqyer, një nivel ndjeshëm më i lartë edhe se fqinjet në rajon. Kjo do të thotë se çdo rritje çmimesh e produkteve ushqimore, sado e vogël, godet jo pak të ardhurat e tyre. Ndërsa bumi i lejeve të ndërtimit nuk i ka lënë të kënaqur operatorët e tregut. Përkundrazi, ndërtuesit apelojnë pushtetin vendor për kujdes, pasi dhënia pa kritere lejeve rrezikon një flusk të mundshme në këtë sektor. Përballë bumit të ndërtimit, operatorët e tregut bëjnë apel pushtetin vendor për kujdes me dhënien e lejeve. Sipas sekretarit të shoqatës së ndërtuesve Arben Dervishaj, në treg janë futur shumë operator, një pjesë të cilëve nuk plotësojnë kushtet dhe rrezikojnë të krijojnë një flusk të mundshme në ndërtim. Bashkia duhet të jetë shumë e kujdesshme në konceptin që të ketë parasysh që jo të gjithë ata që kërkojnë leje ndërtimi janë ndërtues serioz. Pra duhet kërkoj garancira të nevojshme në mënyrë që të mos krijohet një flusk tjetër në sistemin e ndërtimit. Sot duhet kaluar në garantimin e investimit. Por si do të ndikojë bumi i lejeve të ndërtimit tek çmimet? Ka një lloj ekuilibri midis sasisë së apartamenteve që janë hedhur në treg me kërkesën dhe ka një lloj stabilizim të çmimit të banesave, sidomos në zonat jo qendrës. Çmimi ka rënë sepse shumica e ndërtuesve e mbajnë euro, me rënien e kursit të euros me lekut, do të thotë që ka dhe një rënje të çmimit të shitjes banesave. Arben Dervishaj tregon për A2 CNN edhe problemet që po has ky sektor aktualisht, ku më shqetësuesi është mungesa e punëtorëve për shkak të largimeve masive që po ndodhin. I ftuari i radhës për mëngjesin e sotëm në studion e Ditarit është zoti Husamedin Fera, i pjesë e lëvizjes vendosje në Shqipëri dhe pedagog. Mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes, faleminderit. Zoti Fera, nga Kosova po vini dhe atje tashmë vendi është në situatë parazgjedhore, ujërat po zihen në politikën kosovare dhe vetëvendosja është pjesë aktive dhe shumë e ngranuar kësaj radhe në debatin politik dhe jo vetëm, edhe në opinionin publik. Çfarë po ndodh aktualisht? Një marrëveshje presupozuar me LDK-n nuk arriti të finalizojë, parazgjedhore të paktën. Nuk arrit në një marrëveshje, subjektet përgjithsisht kanë hyrë të vetëm në këto zgjedhje, përveç një koalicioni që është arritur midis AK-s dhe PSD-s, të tjerët kanë hyrë të vetëm. Kjo është gjë e mirë nga një anë, sepse krijon një qartësi më të madhe për votuesit, të cilët vendosin të ngarkojnë në përgjithësi një subjekt konkretisht ose ngarkojnë në përgjithësi, por krijon një farë qartësie tek votuesit. Por pyetja ishte, a ishte vetëm ambicia për postin e kryeministrit që e theu këtë koalicion paraprak me LDK-n? Nga ana LDK-s ishte vetëm ambicia për postin e kryeministrit, meqense donte ta fitonte paraprakisht dhe donte ta fitonte atë me votën e vetëvendosjes, çka ishte e paparimt, e pandershme, edhe meqense kjo pandershmëri e LDK-s dhe kjo mungesë parimesh të saj nuk u pranua dhe ishte e papranueshme për këto, atëherë ata nuk pranuan edhe ndonjë koalicion paraprak me vetëvendosjen, përndryshe duhej të fitonin, si thosh, në tavolinë postin e kryeministrit me votat. Duke dhe një fitore paraprakisht, po thoni ju, me kandidaturat e ata mendonin tuaja. se vetëvendosja e fiton shumicën e votave dhe prandaj në qoftë se paraprakisht arrijë marrëveshja që kryeministri të ishte nga ana e LDK-s, atëherë me votat e vetëvendosjes të arrinin të vendosnin një kryeministër të LDK-s. Kjo sigurisht ishte e pandershme edhe ndaj votuesit, edhe ndaj popullit, edhe ndaj kujtorit. Megjithatë, ky pretendimi pandershëm sipas jush nga ana e LDK-s, a e përjashton një koalicion të mundshëm postzgjedhor, sepse duhet ta rikujtojmë që sipas Kushtetutës së Republikës Kosovës, pothuajse kushtëzuese janë koalicionet për rezultatin e zgjedhjeve. Ka dy mundësi tani. Një mundësi që do ishte më e mira është që vetëvendosja të marrë 51% të votave dhe të mund të krijonte qeverinë, që do të ishte opsioni më i mirë për vendin. Dhe opsioni i dytë është që përsëri të vazhdojnë bisedimet me LDK-n për një mundësi të bashkëqeverisjes mbas zgjedhjeve, kur secili të shoh vendin e vet dhe peshën e vet në elektorat e në popullsi. Dhe kjo mbetet pastaj sigurisht një mundësi ende e hapur.
kohë për të rikthyer tek lëvizja vetëvendosje, përveç koalicioneve të cilet tashmë bien si mundësi parazgjedhore, ku është përqendruar lëvizja vetëvendosje në terren sepse tashmë ka nisur dhe kontaktet me qytetarët ndonse jo zyrtarisht në fushat. Vetëvendosja është si gjithmonë e përqendruar në kthjellimi i situatës në vend, i rëndësisë së këtyre zgjedhjeve, të cilat ose vazhdojnë të jenë thjesht zgjedhje midis subjekteve të ndryshëm që kanë mashtruar deri tani, ose do të jenë zgjidhje. Dhe tani elektorati, po të përmend Jusuf Thaçin, është midis do të bëj zgjedhje a do të bëj zgjidhje. Zgjidhja është vetëvendosja, e zgjedhjet pastaj janë kryer ritualit të përhershëm siç kemi kryer dhe vazhdimit një të situatë. Dhe si e shihni ju pozicionimin e elektoratit në Kosovë? Besoni se është momenti ndoshta dhe etapa për një standard të ri zgjedhor atje? Elektorati më duket shumë i entuziazmuar kësaj herë që ka rastin të jap zgjidhje, jo vetëm të bëj zgjedhje rituale, e të përsërisë të njëjtën politikë të vazhdueshme. Kjo lind nga nevoja, besoni? Kjo lind nga nevoja, nga njohja, tani më nuk ka mbet asnjë pamundësi të mos njihen subjektet e drejtashëm. Ju janë dhënë të gjitha mundësitë, të gjitha shanset, po bën rreth 20 vite. Që të provohen. Që të provohen se si mund të qeverisin dhe a ka shans që mbas një qeverisje të keqe kur premtojmë se kësaj radhe do të përmirësohen, mund të përmirësohen, dhe kjo pasë në fakt është e pamundur që ato të ndryshojnë, sepse te pamundësia kanë kurzuar vetës. Ato nuk duan të ndryshojnë. Dhe opinioni juaj për pozicionimin e aktorëve të tjerë të politikës kosovare në këtë moment duket sikur protagonistët kryesorë janë lënë më në hije ose janë tërhequr me vetdëshirë. Tani ka dy palë atje, dy parti politike. Domethënë të gjitha të tjerat në njërin anë, vetëvendosja në njërin anë. Si mund të jenë të gjitha në njërin anë? Po të gjitha janë i njëjti apreri, i njëjti tip, i njëjti premtim, i njëjti praktik. Ju thoni për ato që kanë demonstruar në praktik? Të gjitha ato që kanë demonstruar, nuk po them për ato që s'kanë hyrë kurrë në zgjedhje, po që janë të regjistruara formalisht juridikisht. A do të arrijë elektorati kosovar që të lexojë programet, drejtimet, njohjet, premtimet që bëjnë partitë politike? Po, kam përshtypjen se elektorati po lexon qartë, sepse programet e gjithë subjekteve të tjerë i ka lexuar këto 20 vite. Ata nuk kanë një program formal, kuptohet. Po programi tyre dihet të vazhdojnë me rënimin e shoqërisë kosovare, me përzënjen e popullsisë nga vendi, me kthimin e vendit në një vend pajetueshëm, në grabitjen e pasurive publike, private, etj. Ky është programi i tyre dhe e vijojnë edhe programin e ju kuptoni drejt se unë po flas de jure për programet që ata kanë prezantuar zyrtarisht. De jure s'kan paraqit asnjë program, se de jure paraqet program vetëm vetëvendosje, domethënë po flas të shtypur dhe të shpërndar. Të njohin dhe të dinë programet, të lexojnë dhe të besojnë tek ato. Është jashtëzakonisht e nevojshme që partitë politike të paraqesin programe konkrete të shkruara, të shtypura, të shpërndara në mënyrë që votuesi mbas të ndjek realizimin e tyre pikë për pikë. Fatkeqësisht partitë në Kosovë, as në Shqipëri, nuk e kanë këtë shprehisi, thosh, ose këtë kulturë, mendësi partiake, që t'i paraqesin në program çka do të bëjnë dhe afatet e realizimit. Dhe po më thoni se vetëvendosja e ka një të tillë, kaq konciz. Vetëvendosja ka pas gjithmonë, i ka pikë për pikë, sa do bëj. Për shembull, do të ndërtohen 12 shkolla këtu. Do më është e programuar. A kanë interes qytetarët dhe feedback për t'i dëgjuar kaq konkretisht të dhënat tuaja? Qytetarët besoj se kanë, sepse është për jetën e tyre, nuk është për jetën e një qytetari diku në planet. Dhe në këto, të cilat ju i keni shkruar dhe i keni shpërndar, po më thoni e ka bërë gjithmonë vetëvendosja, kush është objektivi parësor tashmë i paracaktuar? Nëse nesër vetëvendosja do ta ketë shansin? Po flas nga vetja, objektivi parë është njëherë të ndalët rrotullisja e vendit drejt Gërminjës. Mjafton njëherë të spaku të ndalojmë në vend në mënyrë që të mund të ngrihemi pastaj dhe të ngjitemi. Dhe si mund të bëhet kjo? Ka një mekanizëm parashikuar? Mekanizmat janë të parashikuar, mekanizmat janë të njohur për gjithë botën. Thjesht një luftë e vendosur kundër korrupsion dhe një vullnet për ta luftuar. Një mekanizëm i një shoqërie demokratike konform ligjeve të atij vendi. Absolutisht konform ligjeve, sepse kjo nuk ka qenë e pamundur askund. Kudo është ka mekanizma demokratik me të cilët është luftuar korrupsioni, është luftuar prapambetja e vendit, është luftuar papunësia, është rrimë këmbë një vend që ka qenë në krizë ose në rënje. Kështu që mekanizmat ne nuk do të shpikim ndonjë mekanizëm, nuk është nevojshme. Thjesht do duhet i zbatoni ato. Thjesht duhet vullneti për t'i zbatuar dhe vendosmëria për ta bërë. Zoti Ferej, për fund, duke parë sondazhet, të dhënat që keni nga terreni, por edhe natyrën tuaj realiste, cilat janë pritshmëritë që keni nga këto zgjedhje? Unë kam pritshmëri, këto thash janë një zgjidhje që po pret tek dera.
janë të një rëndësi të veçantë, janë, si thushme, një rëndësi gjithë kombëtare. Ka një risi, sepse në këto zgjedhje mund të marrin pjesë të gjithë ata qytetarë, të cilët qoftë edhe kanë një prind me origjinë nga Kosova dhe me shtetësi të Kosovës. Diaspora është tepër e vendosur dhe popullsia brenda është shumë e vendosur për të votuar për këtë zgjidhje. Zoti Fera, kjo alternativë ka ekzistuar dhe nuk është bërë kaq publike ndonjëherë, apo është risi që vjen në këto zgjedhje për herë të parë? Kjo alternativë është krejt e re, por që është mbajtur e pa shpalosur dhe e pa publikuar sa duhet, e pa bërë e njohur sa duhet, e tani vetëvendosje e bëri shumë vendosmërisht njohjen e publikut për të realizuar në praktikë. Pra, për llogarisim, nëse unë jetoj në Tiranë, kam një gjyshe me origjinë nga Kosova, kam mundësinë të kontribuoj në zgjedhjet atje. Një prind, jo, një gjyshe. Apo një prind, është vetëm brezi i parë. Gjyshit edhe mund të jetë i ardhur nga Kosova, se jeni re, për origjinë. Por ai që ka një prind nga Kosova, që ka më shtetësi të Kosovës, sepse është i lindur atje, ose e ka fituar më vonë, i jep automatikisht të drejtën? Automatikisht të drejtën edhe fëmijëve të tij të votojnë për këto zgjedhje. Zoti Fera, ju një falenderoj që ishit këtu këtë mëngjes. Faleminderit edhe ju bashkë. Një sekondë. Të paktën 5 viktimat e konfirmuara tashmë në Bahamas, ndërsa uragani Dorian vazhdon të mbjellë shkatrim në të gjithë vendin. Kryeministri Hubert Minnis tha se vdekjet i shëshënuar në ishuj Tabako që mbajtën edhe peshën më të madhe të kësaj stuhie. Rreth 13.000 banesa besohet të jenë shkatruar ose dëmtuar sipas kryqit të kuq. Autoritetet thonë se Dorian, uragani i dytë më i fuqishëm në Atlantik, vazhdon të mbetet ekstremisht i rrezikshëm. Imazhet e shfaqura në televizion treguan vërshimin e furishëm të ujrave, makinat e përmbysura dhe pemët e rrëzuara. Në Florida, Georgia dhe 2 Karolinat është shpallur gjendja e emergjencës, por sipas ekspertëve vetëm një devijim i vogël mund ta çojë uraganin në brigjet lindore të Floridës. Është hapësira edhe për të rejat nga sporti. Shqipëria kthehet në fush pas pauzës verore për ndeshjet e shtatorit ndaj Francës dhe Islandës në kualifikueset e Euro 2020. Për zgjedhjet të trajnerit Edi Reja, që tashmë ka nisur rindërtimin e grupit, lojtarët kuqezis britën në fush për zhvilluar stërvitjen e parë. Duke qenë se të gjithë lojtarët vinin nga angazhimet e fundjavës, stafi teknik zgjodhi që stërvitja të kishte më tepër karakter për vrapime dhe ushtrime. Shqipëria do të luajë në 7 shtator në transfert me Francën, kampione e botës, ndërsa 3 ditë më pas do të pres edhe në Elbasan Arena ekipin e Islandës. Kuqezint janë të 4-tit në grupin H me 6 pikë pas 4 ndeshjeve të luajtura. Dita e sotme ka zbardhur pa diell, por se si do t'jenë orët e ardhshme në thot mëngjesin e sotëm meteorologja jon, Tanja Porja. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues a dy CNN, në fakt gjatë gjithë ditës sotme do t'jetë shumë e vështirë për të parë diell në qiellin e territorit shqiptar, pasi vranësirat do të vijojnë të jenë të dëndura, megjithatë vranësirat do të mundet të gjenerojnë shira gjatë pjesës së parë të ditës, kryesisht në zonat jugore dhe në juglindje, ndërkohë në orët e vona të pasdites dhe në mbrëmje sërish rrezikohen zonat qendrore dhe më pak veriu i Shqipërisë. Për sa i përket temperaturave, ato kanë pësuar një rënje me 2 gradë në orët e mëngjesit. Kjo rënje do të vijojë dhe në mesditë, kjo si pasojë e prezencës së vranësirave të zhvilluara, që nuk do të lërë rrezatimin diellor të ngrohtë sipërfaqen e tokës, dhe priti që gjatë ditës së sotme temperaturat minimale dhe maksimale të luhaten nga 12 vlera më ulët, kryesisht kjo në zonat Has, Kukës edhe Peshkopi, diçka më të larta janë temperaturat në juglindje, ndërsa me gjithë prezencën e vranësirave dhe ndonjë rrebeshje të izoluara, sërish temperaturat maksimale mbeten nga 30 në 32 gradë Celsius, kjo në zonat e ultërësirës perëndimore. Edhe dita e nesërme mbetet me kthjellime dhe alternime vranësirash, por kthjellimet do të jenë më të shpeshta gjatë ditës së nesërme, dhe sërish pas ditja e nesërme do të ketë rrebeshje shiu në një shtrirje më të gjerë se sa dita e sotme. Ky është informacioni i detajuar për sot, por edhe një parashikim për ditën e nesërme, Alba. Tanja Porja, ne të falenderojmë që solle informacionet e tua të sakta dhe koherente edhe mëngjesin e sotëm. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë mëngjes. Unë ju falenderoj që na ndoqët ju, vazhdoni që ndroni me ekranin e A2 CNN. Bashkë ritakohemi me Ditari në orës 13.
Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.